zotëri, për procedurë. Jo para ti, se procedura ipet me njëherë. Të nxirret jashtë Sajmir Tahiri, se po kremtoni raportin me njeriu më kryesor të drogës në Ballkan bashkë me Edi Ramën. Nxirreni jashtë. Kishim atë përshim që... Nxirreni jashtë, po s'festoni me te morë zotëri. A të rëftoni dhe Abilajt dhe Klement Balilin të vinë këtu. I ftoni dhe Abilajt dhe Klement Balilin të vinë këtu. Ku është? Ku është? Ku është? Ja, po festohet me, po e festoni me Abilajt. Po e festoni me Abilajt. Po si e çmendur kështu? Ja bra. Po si e çmendur kështu? U fut shpyrti, e di ti bëri atë Ramz di apo jo? Po sfole ti nxora dosjen i tha, ja ku e keni? E po si e çmendur? Ja ku e keni dëshmi e pemut kryeministit tuaj? Po sa di si e çmendur kështu? Ja ku e keni? Si e çmendur kështu? Po si e çmendur? Ja ku e keni? Dje ishte me Gazdevin Fadil. Pyrte që fa i tha gazit ky, dhe da shpesës. Pyrte praksë. Po si e që mundur shumë, si e që mundur shumë. Si e që mundur shumë. Ja, po, po. Ishtë profesor, ishtë profesor, ishtë profesor. Si e... Jurita? Doktor Mirë? Shpëtove? Syri keq. Syri keq. Edhe ka ku shef. Kjo është problemi. Dhe shkajja. E ku da? Dakor.